Tym pak se shi sa të hapur. Patjetër. Do të ta vendosim fiks se shi si jashtë. Ja këtu, këtu, a bravo, më shumë. Prit edhe pak, shif aty këtë, se shi sa ke atë. Prit, Ja. edhe pak, Ta. a, tash i po. Fiks e ke. Më tha Ku është mund tha. brikin? Ku e marrim brikin këtu? Po, atë këtu, s'ka problem. Jo, nuk je bezdi. Ulu more. Se Su mos bo stop nami si se e janë për të ulke ndru, unë. janë për të ndru. Mirë. E unë i ndrova. Edhe më tha mu tha, do më shpjegosh si kur flet ajo arrogante, pa pikën e ndjeshmërisë. Kush? Selin, kur do më një dale vetja. Do më shpjegosh tha çfarë të ndodhi dje? Ku të vrau dje? Kjo. Edhe unë pa e pa fajnë surrat, me shpinë do ta shohësh në video, thash. Edhe kaq ngeli. Bravo, Nuk e priti o tan. bravo. Edhe hika. Super. Edhe s'më flet ma. As unë s'fletë, pa i bo asë gjë. Pa i bo pikën e gjë. Po sepse, kupton? I thash ati djalit, thash, e bëre, thash, pa dashe, më lodhe apo e bëre me menjen tate, tha, do ta shohësh më vonë, tha, se si e kam bërë. Jo tash, tha, se s'është momenti dhe koha. Kush? Gimbo. Ah. Aja te e los këtë gjë, se për mu nuk e ka bo qëllimisht, e ka bo pa vetëdije. S'ka rëndësi më... Unë Pse mendoj. unë, më mirë është të aludoj. Po, ta aludoj, normal, ai do Se sa aludoj. të thot ai që e Pa ti te e thysh, kuptu tani. Më mirë ta aludoj se sa ta Po, thot që po. e bëra kështu, shumë më mirë kështu. Sepse njëri do ngeli do për 6 në dorë. Dhe vazhdon prapa ajo. ore. Po. Stelina është, do më thonë s'ke çfarë të bëjë, sa ajo përderisa ai neti Me Stenaldon, 40 minuta po. burrit huj mrapa, do të thotë që ajo kam Ajo është jo Totalisht- mendje lehtë, po shumë mendje lehtë. totalisht më vjen keq për historinë jashtëzakonisht A e ke horrore. gjumë të dom jetës. gjumit, unë kam qenë të flet gjumë këtu. Ka qenë Kristi këtu, e unë e kam kapat llaf. Kanë qenë këtë ca banor këtu, Angelo, Ina, Miri, Selin, këtë këto. Dhe ky ka thënë, gabimi që ju bëni është me nënvlerësu Juelën, i ka thënë, se ajo vajza është shumë e zgjuar e ka shumë potencial. Këto janë çmen. Kam thënë çfarë po thot Kristi. Ku e din ky çfarë potenciali ka ajo, ajo s'ka një situatë këtu thu se qa. Kupto? Por këtu o tan nuk të shpëton detyrimisht situata. Unë e Mënyrën se si e vlerësova, trajton. unë e vlerësova Stenaldën që më vlerësoi në atë mënyrë, po nuk e hodha kurrë poshtë.